Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Noizi ka thyrë heshtin dhe ka folur lidhje me atë që ka ndodhur mes tij dhe Mozik. Ai shpreh se e gjitha ka lidhje vetëm me çështje biznesi dhe mos korrekcie nga ana e Mozik, teksa përjashtoi kategorikisht që Loredana të ishte shkak i kësaj apo të ishte e gjitha marketing. Heqja e këngës nuk ishte strategji marketingu, nuk e di kush e ka bërë dhe çka ka bërë, por ndoshta ka të bëjë me marrëveshjet që nuk janë respektuar. Korreksia nga ana ime nuk ka patur asnjë lloj çalimi. Kam qenë korrekt deri në fund dhe në momentin kur ti prish marrëveshjen, ndodhin këto paknajsi. Loredana nuk ka të bëjë fare, është thjesht çështje biznesi ku para tjetër nuk i ka qëndruar korrekte, tha Noizi duke thëmbuar kështu këngëtarin tjetër, Mozik. Thank you.